Reshjet intensive të shiu që ranë në një hark të shkurtër kohor, i kthye një problem të vjetër për Lezhën. Përmbytjet. Pjesa më e madhe e lagjeve të këtij qyteti u tejmbush nga ujë, ndërsa qytetarët vijuan lëvizjen e tyre në kushte ekstreme. Situata më problematike ishte në lagjen Beslidhja, pasi niveli ujit shkoi deri në 50 cm, duke bërë që dhe ujrat e zeza të dalin në sipërfaqe. Edhe rrugët kryesore që përshkojnë Lezhën u mbuluan nga ujë, duke vështirësuar ndjeshëm lëvizjen e mjeteve dhe qytetarëve. Vështirësi të shumta pati edhe në segmentet ku vazhdojnë të qëndrojnë të hapura kanalet perturbacionet e ujit të pishëm, teksa nuk munguan dhe incidentet. Këto përmbytje janë vetëm një paralajmërim për qytetin e Lezhës, që siç duket edhe këtë dimër do të jetë në pushtetin e ujit, ndërsa pushteti vendor vijon të heshtë përballë kësaj situate, duke mos marrë asnjë masë.